Në Kopështin Dallëndyshja në Katërkoll, këtë vit janë të regjistruar 90 fëmijë nga mosha 2 deri në 6 vjeç, me plan program i cili është i paraparë për moshën e caktuar. Edukatorët e zhvillojnë mësimin në 3 grupe në mënyrë që fëmijët të marrin njohuritë fillestare. Edukatorja Fadila Avdiu për televizionin Teuta shpreh të kënaqur me ecurinë e punës dhe me aktivitetet të cilat i organizojnë. Këtë vit janë të regjistruar dikur rreth në 90 fëmijë, të ndarë në 3 grupe, grupi i vogël, grupi i mesëm dhe grupi i rritur. Të gjithë të tre grupet kanë nga 30 fëmijë. Punojmë 3 edukatore. Kemi edhe motrën medicinale, e cila merret me kujdesin e shëndetësor të fëmijëve. Dhe tani këtë aktivitet të radhës kemi festuar kremtimin e stinës së vjeshtës, ku fëmijët të gjithë së bashku e festuan për vjeshtën, për festat e nëntorit, për aktivitet do të thotë që është edhe i larmishëm. Tani po afrohet edhe festa e vitit të ri, ku të gjithë së bashku do të organizojmë një program të larmishëm për këtë festë. Arsimimi parashkollor është shumë i rëndësishëm për zhvillimin e fëmijëve dhe përgatitjen e tyre për shkollën fillore, prandaj dyert e kësaj çerdhe vazhdon të jenë të hapura për regjistrime. Patjetër, ne kemi filluar që nga mosha 2 vjeçare të pranojmë fëmijët për shkak të grupeve që kemi hapur edhe grupin e vogël dhe mund të regjistrohen deri në fund të këtij gjysmë vjetori. Ngrohtësia që gjen tek fëmijët është gjithmonë ajo më e mira. Më këngë, recitime, interpretime të ndryshme, ato çdo herë shënojnë stinët, festat, si dhe datat e rëndësishme, me qëllim që të kenë një zhvillim sa më të mirë, edukativ dhe kulturor.